Robert Berisha kohët e fundit është përfolur mjaft shumë në media për shkak të lidhjes së tij me modelen italiane. Roberti dhe Maria Bo publikuan disa imazhe tejet intime në krahët e njëri-tjetrit. Ndonëse ish e dashura e tij ka reaguar, duke injoruar me lidhjen e tyre dy ditore, ish bashkëshortja e tij, Nora, nuk e ka bërë asnjë reagim të vogël. Lidhja e tij me Norën vazhdon të mbetet e veçantë edhe pas ndarjes. Kjo për shkak të vajzës së tyre, Renesë. E sot Roberti po kalon çaste mjaft të këndshme me vajzën. Nëse dëshironi më shumë video, atëherë abonohuni në kanalin tonë.